Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 13 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 1 deri 11 gradë Celsius, Podujev 1 deri 11 gradë Celsius, Skënderaj 2 deri 11 gradë Celsius, Pej 2 deri 11 gradë Celsius, Prishtinë 2 deri 11 gradë Celsius, Gjakov 5 deri 13 gradë Celsius, Malishev 3 deri 12 gradë Celsius, Gjilan 1 deri 12 gradë Celsius, Ferizaj 1 deri 12 gradë Celsius, Kaçanik 3 deri 10 gradë Celsius, Prizren 1 deri 12 gradë Celsius.